Mirë, lëm pak sa më njanë Amerikën dhe afrojmë, do shta jo, sepse do të shkojmë në Odesa, ku atje pamë edhe një tjetër moment delikat që ishte pra gjatë vizitës kryeministrit grek, shpërthimi në Odesa, dje ka patur dhe reagimet mediave greke të cilët aludojnë që ndoshta nuk ka qenë dash i pafajshëm ky sulm pra nga ana e Rusisë. Sa afra raketa njërë, Gjë? Ka qënë vetëm 500 metra. 500 metra. Vetëm 500 metra dhe është dëgjuar, dhe është pare gjitha, dhe ka padur një moment shtangje nga të pranishmit, ku presidenti Zelenski me sy, mori konfirmimin nga ekipi ti sigurisë, nëse eventi ku e ndodhe bashkë me kryeministrin grek Mitsotakis mund të vazhdonte, pra perimetri sigurisë ishte i garantuar edhe një herë, dhe më pas kanë vazhduar me ato konferencën ta mund mos i bëj përshtypje, po Mitsotakis, kush e di, do jetë me siguri. Ka qenë tronditur atje. Është tronditur faktikisht, ka qenë deklarata e tij e dhënë për mediat vendase greke që ka theksuar që shpesh herë e kemi lexuar në media, në gazeta, të gjitha ato që po ndodhte në Ukrainë, por është një përjetim krejtësisht tjetër kur të cënohet siguria, siç ndodhi në rastin e Mitsotakis, dhe është plotësisht një ndjenjë frike e përshkruar nga ai, është plotësisht një ndjenjë pasigurie në çdo moment dhe prandaj vendosi theksin tek ndihmat që duhet të shkojnë për Ukrainën. Pamjet, duke vendosur lule atje. Nuk pati humbje jetë apo në perimetrin apo në ato njerëz që ishin në enturazhin, jo, nuk pati asnjë të lënduar dhe asnjë humbje jetë, por në atë sulm të Rusisë ka patur disa viktima që kanë qenë civil, mes tyre kanë qenë edhe dy fëmijë nën moshën, nën një vjeç, dy foshnjë kanë qenë që kanë humbur jetën dhe pretendimi nga ana e Rusisë ka qenë se ka goditur një fabrikë për ndërtimin e dronëve ujor që shpesh herë kanë goditur dhe kanë shkatruar anije të rëndësishme në detin e zi, pasi Odesa është një qytet bregdetar që gjendet pikërisht në detin e zi, qytet port. Le të themi pretendime apo pretekste pretendimet e Rusisë, por nga ana e Kievit ka ardhur edhe një le ta themi jo konfirmim, por një deklaratë që synimi i këtij sulmit nuk kanë qenë as depoja apo fabrika për ndërtimin e dronëve, por kanë qenë në shënjestër presidenti Zelenski, pra ka qenë një ndër atentatet e shumta kundër Zelenskit për ta eliminuar atë, siç ka kërkuar qoftë edhe politikisht, por edhe fizikisht që nga 24 shkurt i vitit 2022 dhe në vazhdim nga ana e Rusisë janë bërë atentate të panumërta të paktën. Pra, kjo nuk është sekret më, që Zelenski po kërkohet që të vritet.